Mosapja e kufirit në pikën e kalimit kufitar të kapshticës është kthyer në shqetësim për shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Greqi. Ka prej atyre që kanë 2 vite pa takuar familjarët e tyre, ashtu si çka të tjerë që në këtë kohë kërkojnë të vinë me pushime në vendin e tyre. Të gjithë kërkojnë ndihmën e qeverisë shqiptare për të pasur mundësinë e lëvizjes lirshëm në një situatë të tillë, aq më tepër kur vende të tjera të rajonit, por edhe Bashkimi Evropian, nga dita e sotme kanë hapur kufit. Gjatë ditëve të fundit vjet re një rritje e shtetasve shqiptar që hyn nga Greqia në drejtim të vendit ton. Burime zyrtare bëjnë me dije se në ditët e fundit kanë hyrë më shumë se 2000 shtetas, pjesa më e madhe të cilëve janë shqiptar. Të njëjtat burime thanë se kanë ndjeshur numri shtetasve shqiptar që shkojnë për punë sezonale në vendin fqinj. Ndërkaq vazhdon të jetë i lartë numri lëvizjeve në pikën e kalimit kufitar të qafthanës. Burime zyrtare bëjnë të ditur se gjatë 24 orëve të fundit nga kjo pikë kalimit kufitar kanë hyrë dhe kanë dalë më shumë se 7400 shtetas shqiptar dhe të huaj, duke u regjistruar kështu numrin më të madh të lëvizjeve. Për të përballuar fluksin në rritje, pala shqiptare është duke punuar me 6 portele, ndërsa Maqedonasit me 4 të tillë. Autoritetet kufitare të qafthanës bëjnë me dije se janë marrë të gjitha masat për të përballuar fluksin që pritet shumë herë më i madh në ditës në vijim. Krahas porteleve në hyrje e në dalje që janë në funksionim, do të shtohen edhe 2 portele të tjerë me qëllim shmangjen e radhëve të gjata në kufi. Ditët e fundit është rritur ndjeshëm numri mjeteve të tonazhit të rend që përdorin Maqedoninë e Veriut si vend tranzit për të kaluar më pas drejt Greqisë.